Në fakt, Manush, të gjithë e dim se sa shpenzime kemi patur që nga sezoni i verës dhe sa bosh na gjithet portofoli në fund të saj. Por, ka gjithmonë një zgjidhje me jute, merë në qast 50.000 lekë të reja dhe disa këthen. Po aq. Po aq, pra. Pas një lekë shtes. Pas një lekë shtes. Këthen aq sa merë, mos e umbis një mundësin, apliko tani në myjute.al. Bravo. Atëre, që ngelli nga kontarja pa thënë, shyti ti që zeshtoj diçka, pas taj direkt me Julin dhe shkombi në gjithë fundi. Shumë shkurt, kjo ndeshja me Ukrajinën mu duk të anë si një eksperiment. Pjesën e parë luajti si vijon si desh, pjesën e dytë luajti si donim ne. Don futi ata lojtarë që ka faktor në unë personalisht e plot tjerë që kam dëgjuar që duhet të hynin edhe diferenca është ajo që domethënë fituam ne që jemi më pak specialistë ai në futboll edhe humbi ai don sepse më ajo ekipi që ka zgjedhur ai në mënyrë konstante është ekip i dështuar ndërkohë kur ata që mi do të dështuar se në Europian flas mbas Europianit. Fakti që ne të gjithë themi nuk mund të luajmë rrugët 80-ën, duhet luajmë ca të tjerë, etj. Dhe më në fund u bim. Ke drejt, ai se ndron formacionin për çfarë? Bim dhe ishte në futbolli nuk është shkencë, por në këtë rast u vërtetua domethënë në mënyrë eksperimenti që kur luan si çdo publiku, luan më mirë se sa kur luan kontrarja si çdo kur dorë si çdo ai. Ke dietë ti me atë? Me të trajneri që i tha presidentit, po më lejo për ta bëjë si çdo veti. I tha presidentit klubit. Një trajner i tha i presidentit. Edhe Silvinho thot. Ta le herë ta bësh më shkemi të vetë. Ska i bëri. Ne pjesën e dytë. Ne vëre publiko, Joli Kapaj. Hajde një analizë. Unë përmenda pak edhe puntatën e kaluar që për mua në opinionin tim kombëtarja që pas Euro 2024 ka bërë regres, dhe kjo u pa në oscilacionet që kemi pasur në ndeshjet e fundit. Nuk e di, ishte çështje euforie, ishte çështje e trajnerit në raport me lojtarët, apo ishte çështje taktike, kjo ju takon specialistëve për ta gjykuar. Por për mendimin tim duhet të jemi një skuadër që të kemi qëndrueshmëri pasi na mungon së tepërmi kjo pjesë. Ndërsa përsa i përket Silvinhos, nuk mendoj se pozitat e trajnerit luhaten tani, por do luajte se të ti të fundit në ndeshjet në vijim. Julia, mendon se kemi nevojë për lojtar të rinj, pra na duhen element të rinj në sulm? Po ne i kemi, po s'po i fusim. I kemi aty, të rinj janë ata. I ri është edhe ai që thash, edhe ai tjetër që thash, edhe ai që vjen nga Dinamo Zagrebit, ai Abro Hoxha, të rinj janë. Po i duhet dhënë mundësi të luajnë që të fitojnë eksperiencë, atë nuk do fitojnë stol. Nuk bëhesh lojtar stol, bëhesh lojtar duke luajtur. Duke luajtur. Por që një gjë mund ta falenderojmë ne Silvinhon. Për sepse të gjithë tjerë i njihnim, po na ka zbuluar një talent të mirë edhe të madh si të madh. Një talent, lojtar talent si Mario Mitaj, domethënë, ai është për mua një nga lojtarët më të mirë, ose po them më i miri tash në këtë moment. Mbrojtja e ato që shohin, no, një mbrojtje të madh mosh, të ketë atë lloj. Edhe për zonën anë shqiptare ai vetë mbrojtje është i veçantë. Jemi nga bosha tonë, nuk është se e zbuloi si vinë. Ai është shumë fikas, po s'ka pas të mbrojtje. Nëse njihni, mos e njihja për vetë. Ai s'është mbrojtje. Flas nga ato që janë, nuk e njihni. Edhe futbolli on Asani është një Asani dhe njihsha. Juli, ka një logjikë ai që thëj çfarë? Që më bota njoh. E njohë mitën se vazhdoi. Ernest Muçi nuk e njohim. Po bravo, kishte më drejt. Po ne ti ta njohësh, do vazhdim si. Ernest do vazhdim si, do vazhdim si mirë nga Tirana këtu. Do besim. Muçi do të bëjë si do vazhdim si. Ka qenë ke mosha me. Nuk e di, por po ti do të njohësh. Mite, po ai ja dha vlerë dhe ai ja dha si se po edhe te kontar edhe për këtë çdo ndeshje duke luajtur formacion aty edhe fiton tjetër eksperiencë, e kupton. Kurse këta po luajnë për ekipet vetë apo s'po luajnë me kontar? Vinjes me qenë te Silvio, unë mendoj që në momenti për të menduar për ta ndruar Silvinhon. Ai duhet të kalojë dhe eliminatorët e botërorit dhe pastaj është momenti që ta shikojmë pse nëse do të kredin. Ne Silvinhon për hallë Silvinhon. Kurse një diçka që më ka bërë përshtypje shumë të madhe me Silvinhon, e dëgjova tani në vëmendje dhe e kisha në kokë këtë gjë që në ndeshje shumë të rëndësishme Silvinhon bën disa lëvizje të çuditshme, shumë të çuditshme. Do të sikur dëgjon publiku, domethënë, po a liret Bajramin Storm, si mund të lash Bajramin? Bajram është lojtar. Se mos ta lemo ti. Bajram është lojtar mirë. Se mos ta lemo. Ti çfarë mos ta le? Mos ka gjë. Në tre ndeshjet e fundit thotë çka ka bër. Po të lutem, Bajrami. Po pse mos ta lemo se na keni bokte sigurt. Ja më të them. Bajrami është lojtari që luan 90 minuta te ekipi ku luan te Rangers. Lojtari më në formë që mund të ketë kontakt. Po luan dhe Uzuni 90 minuta. Dhe nëse ti në ndeshje do Uzuni luan 90 minuta. Po dakord, po flasim për do vim te Uzuni. Edhe Bajrami dhe Uzuni. Po të dy stoli tani. Unë këtë nuk arrit dot ta kuptoj. Jo, Bajrami dhe shitojmë ne. Sa arrit dot ta kuptoj dot fare që në ndeshjen më decisive
ti le lojtar, një nga lojtar, po them, se me që ti se dash këtë më mirë, një nga më të mirë të lanë stol. Mesajë që ti dërgon ekipit, se ore trajneri për këtë punë është aty, për dërguar mesajë që unë pojët ekipin më të mirë. Atëre ti bje që Bajrami nuk e logarike, logariske si lojtari më të mirë, ose një nga më të mirë. Nëse mos nuk është kjo sërsi, s'është apo ashtu. Ai shikoj, ai ka informacion edhe një diçka tjetër. Ai ka metodë vetë, ai thotë 0-0. O edhe ja dhe një paralele, redi, ja dhe një paralele të shkurtër. Në ndeshjen që bëmë në Çeki që u mundëm, që ishte ndeshje e dobët 2-0, ishte ndeshja pastaj në Gjergji. Dhe atje bëri po të njëjtën televizion, bëri 4 ndryme atje. Po. Domethënë ato ndryme ishin edhe pak inatçore po i pe. Inatçore ishin si popullore. O që hysajn, ha? O që këtë la, kjo që tjetër mbrojtësin, se bëri 4 ndrimet të nësë shkojnë kujtu. Me Gjorgjin? Me Gjorgjin. Dhe më thënë... Me, i ndrimet i lanë të drejtë, se a i defitun pas të edhe. Po, takor, pra, po, këto duke si vendime, si kur i merë publiku. O, do të sil 3 pikshin shpile, ti bëjnë përdojnë një. Po, se kjo nuk e ndi. Kjo sil 3 pikshin shpina morin qafin e tani me këtë 3 pikshin. Se ne në gjdo ndeshe futemi shikur do majhë 3 pikshin, nuk kemi ekip në që futemi për të marë 3 pikshin. Ti po thun që a i ka harru rezultate, ka thënë, po i bëj që e vini në publiku dhe të shoj, po unë se e pasere shikoj që si më ka trajneri, po themi herë, po fusi mirë, këto dhe shoj si do më dodhë. Bëj kytja, si kur tishe pa trajner fare, pa Silvinho, pa njeri fare në sol, a luet do të pjesa para që keshë? Pa trajner, ose me kosë. Jo vetëm ajo, se ka disa pjesë. Ne, po le edhe një tikin taj për ta lujtë keqat e ne lujtëm për ta humat pjesë. Pjesë e dytë pasaj lujtë për të mos humë neshen. Pjesë e parë ki kontribu për të humë neshen. Ishin fantazma, e fillun me vones neshen, 25 minuta me vones, nuk lundë asjeri, pas i loj ideje, topin e lame dorëzën atyre, neshen më të miratonet janë kur të në tonë. Ju thatë që është qështë e fati. Unë s'jam i sigur shumë që është qështë e fati, se kemi gjytë shumë erë më rëpara. Nuk është e gjytëm të rejën portë të regola. Se tanine nuk gjytë fare portë. Ata që ndaluar të gjytë në portë. Ne s'kishim surme, ne nuk gjytëm portë. Ne s'përmi në tokë. Se po bëjmë një përgjigje. Po tre pjesë para më redi, tre pjesë para. Që neve nuk refuzojmë të luem. Unë e shofë më thellë të problem. Nuk është vetëm teknik. Së është vetëm teknik. Të tja vetëm një përgjigje. Që gjithë dhe dorëzimin e pjesë të para. Qa është kjo? Ka ko që është kjo i dorëzimin e pjesë të para? Në qoftë se, hipotetikisht... është bërë smundja, më është... Gëzim, në qoftë se... Kapitullin pa kushtë. Hipotetikisht, do këshim dalë 2-2 se ishe shumë afrë. Mund dilje me Ukrajinën, një gol. Dilim vend 2. A do e benim të diskutim në? Po si ma do fjetë? U them që do e benim prapë. Por jo më rendë, o t'i rendë që. Se Shqipëria nuk po luar me futbol. O t'i kisha Allah, o t'i ishte gjaja. Po t'akord, po se tani... Ne do thoni pjesë dhe parë, pëse rëvuzohet në futbol. Më shqim 2-2-3-2. Po pra, pjekja... Ato e më përbaste ato pasaj, 2-3-3-2. A do e benim të diskutim së rishtem? Po do e bësë të bëndë bësh. Në datën 13 djetor, Ide të shorti, fillojnë halë e treja, që është aji kualifikimi botërorit, kështu që dera të ere. Në gjendin halë kemi, isoj. Në pache. Halë e treja, në isoj që është në halë. Kosta, në shumë shumë të pjetë, në shumë të pjetë, në pse që në halë. Kushe ka radhën, që reklami tani? Në qarë pjesë e jena. Ska, dhe gjokë të s'ka më reklama, në ka një gjitha, kështu që dil për reklama, se lam na. Nuk ka reklama, jemi vetëm për emision. Kështu që bu gati, deshe vetëm të provokoje. Pjesë e dy t'jemi. Se e ka gjutuar? Se e ka gjutuar? Se e ka gjutuar? Ka ardhë Juli, thuja Julit në sy. Së më pëlqen Juli se ti ishe luftarak në protesta, ta një sikon më. Ja ku e ka? Juli dete, Juli dete. Si, Juli dete, ja ku e ka? Para i herë, Juli është një qytetar i lirë i Republikës, është demokrat, edhe është shumë kilometra larkëteje. Buuuu!